Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Personat që han hurma arabie duhet urgjent ta dëgjojnë këtë lajm. Përveç shijes së tyre karakteristike, hurmat e arabisë janë teje të shëndetshme dhe i ofrojnë organizmit një sër përfitimesh. Hurmat e arabisë janë një burim i pasur fibrash të shëndetshme, minerale dhe vitaminash. Ato ndihmojnë kundër konstipacionit dhe problemeve të tjera të sistemit tretës. Hurmat e arabisë gjenden kudo në dyqanet e ushqimeve të shëndetshme në Shqipëri. Këtu ne do t'ju zbulojmë se çfarë ndodh me organizmin tuaj në qoftë se ju konsumoni 2 hurma në ditë për një javë të plotë. Hurmat përmbajnë fibër, e cila është një përbërës kyç për tretjen e shëndetshme. Një sasi prej 100 gramësh ofron 7 gram fibër, e cila do të mundësoj një lëvizje më të mirë të zorrëve. Megjithatë, stomaku kërkon pak kohë që të mësohet me fibrën dhe të marrë më të mirat prej saj. Ndërkohë, sipas ekspertëve, hurmat e arabisë janë të ëmbla dhe megjithatë, ato nuk e rrisin nivelin e sheqerit në gjak. Kjo ndodh fal fibrës, e cila ngadalëson përthithjen e sheqerit në gjak. Hurmat ofrojnë shumë energji, e cila është njëkohësisht e përqendrueshme dhe jo e luhatshme. Hurmat përmbajnë shumë antioksidantë, të cilët neutralizojnë radikalet e lira në organizëm. Radikalet e lira janë përgjegjëse për shumë sëmundje të këqija të cilat i kanosen organizmit. Ekspertët thonë se hurmat e arabisë kanë më shumë antioksidantë se fiqt dhe se kumbullat së bashku. Antioksidantët e hurmat do të pengojnë shfaqjen e inflamacionit kronik dhe njëkohësisht do të mbrojnë shëndetin tuaj. Studimet gjithashtu kanë konfirmuar se konsumimi i rregullt i hurmave të arabisë e mbron trurin nga sëmundje të rrezikshme siç është për shembull ajo e Alzheimerit. Për më tepër, hurmat përmirësojnë edhe shumë funksione të trurit, përfshirë këtu aftësinë të nxënurit, kujtesën, të menduarit, si edhe njëkohësisht munden që të zbusin ankthin. Sipas ekspertëve, hurmat e arabisë janë një zëvendësues shumë i mirë për sa i përket sheqerit të rafinuar. Nga ana tjetër, ju duhet të dini se ato mund t'i përdorni në receta nga më të ndryshmet në vend të sheqerit. Mjafton që ju t'i përzini ato në mikser me pak ujë derisa të formoni një pastë. Mjafton gjithashtu që për çdo lugë sheqer që ju nevojitet në recetë, ju të përdorni një lugë nga kjo pastë e hurmave. Mjafton një javë dhe do të vëreni një shëndet më të mirë fizik dhe mendor, por njëkohësisht edhe shumë energji për të përballuar sfidat e ditës. Ndërkohë, duhet të keni parasysh se hurmat ofrojnë mjaft përfitime për shëndetin. Hurmat arabe janë një frut që vjen nga palma e hurmës, e cila e ka origjinën në lindjen e mesme, megjithëse tani ato rriten edhe në Mesdhe, Azi, SBA dhe Meksik. Hurmat e thata dhe njëkohësisht të freskëta janë të disponueshme gjatë gjithë vitit, por ato të freskëtat janë më të mira midis nëntorit dhe janarit. Ka shumë variante të cilat përfshin hurmat e arabisë, por në fakt hurma me djol është një nga më të njohurat pasi ka një cilësi dhe një shije të ëmbël. Këto janë përfitimet shëndetësore të hurmave. Të pasura me antioksidantë, hurmat arabe kanë veti të larta antioksiduese. Këto përfshin njëkohësisht polifenolet, karotenoide dhe lignanet, të cilat janë treguar se ndihmojnë në menaxhimin e rrezikut të sëmundjeve kronike. Mund të mbështesin gjithashtu shëndetin tuaj të zorrëve. Studimet mbi fibrat vazhdojnë të mbështesin rolin e tyre të rëndësishëm në shëndet, duke nisur nga nxitja e një mikrobiome të shëndetshme të zorrëve deri tek reduktimi i rrezikut të disa gjendjeve shëndetësore afatgjata.
Një studim i vitit 2015 zbuloi se konsumi i hurmave mund të reduktojë sëmundjen e zorrës së trashë falë përmbajtjes së lartë të fibrave dhe njëkohësisht të polifenolit. Ky fundi gjithashtu ka përfitime të dobishme antimikrobike. Ndihmon gjithashtu shëndetin tuaj të kockave. Hurmat janë një burim mjaft i mirë i të gjitha mineraleve të cilat janë miqësore me kockat, duke përfshirë këtu fosforin, kaliumin, kalciumin dhe magnezin, si edhe vitamina të ndryshme. Mund të lehtësojë një lindje natyrale. Përfshirja e hurmave në dietë në javët e fundit të shtatzanisë mundet që t'ju ndihmojnë në një lindje më të lehtë. Ato gjithashtu mendohen se janë tepër të dobishme edhe në reduktimin e kohëzgjatjes së lindjes. Përbërjet në fruta besohet gjithashtu se imitojnë efektet e një hormoni i cili përfshihet në kontraktimet e lindjes. Ndërkohë, sipas ekspertëve, mundet që të jetë një zëvendësues mjaft i mirë i sheqerit. Shurupi i hurmës ka një indeks të ulët glicemik dhe një përmbajtje më të ulët të fruktozës më shumë se shumica e indekseve apo ëmbëlsuesve të tjerë. A janë hurma të sigurta për të gjithë? Disa persona munden që të jenë alergjik ndaj hurmave dhe përveç kësaj, komponimet të quajtura sulfite për disa individ të ndjeshëm munden që të shkaktojnë simptoma alergjike. Në qoftë se ju i përjetoni këto simptoma pas ngrënies së hurmave, menjëherë ju duhet që të flisni me mjekun tuaj. Sipas ekspertëve, hurmat e arabisë të kombinuara gjithashtu me qumshtin munden që të japin trupit tuaj të gjithë energjinë e duhur, duke ndihmuar në një funksionim më të mirë të gjitha organeve të trupit. Sipas studimeve, një gotë me qumësht me hurma arabie çdo ditë i dhuron trupit tuaj të gjitha vlerat ushqyese, si për shembull hekur, fosfor, kalium, zink, magnez, vitamina A, D dhe C, si edhe e mbron organizmin tuaj nga ushqime të dëmshme apo dhe të pashëndetshme. Kjo kur ndihmon në mbajtjen e enëve të gjakut të shëndetshme, sistemit nervor, veshkave, ndihmon konstipacionin, mbron kockat duke parandaluar dobësimin e tyre, si edhe forcon sistemin imunitar dhe ndihmon mëlçin tuaj që ajo të pastrohet nga të gjitha toksinat e këqija. Sipas ekspertëve, hurmat e arabisë përmbajnë disa lloje sheqernash të cilat nuk kanë nevojë të treten pasi ato përthithen menjëherë nga gjaku dhe transferohen tek muskujt dhe tek truri, duke ndihmuar ndërkohë në uljen e nivelit të kolesterolit në gjak. Sipas ekspertëve, mundohuni që të përfshini hurma arabie sa më shumë në vaktet tuaja ushqimore, sepse përfitimet që ju do të keni prej tyre janë me të vërtetë të mëdha. Hurmat e arabisë kanë veti të larta antioksiduese dhe ato mbrojnë organizmin ton nga të gjitha sëmundjet kardiovaskulare, si edhe ndihmojnë në menaxhimin e rrezikut të sëmundjeve kronike. Gjithashtu, studimet kanë treguar se hurmat e arabisë munden që të ndihmojnë edhe gratë shtatzëna për të përballuar një lindje sa më të lehtë dhe fëmijë më të shëndetshëm. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos t'i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.